Nëse do të bënim një përmbledhje në vijat përgjithshme të kësaj marrëveshje, thuhet se synimi kryesor është modernizimi gjithashtu I sistemit të burgjeve në Shqipëri apo jo? Po, bëhet fjalë që përveç se sjelljes së një numri të dënuar shqiptarë në Britaninë e Madhe, shteti britanik ka marrë vendimin që të suportojë shtetin shqiptar edhe sistemin e burgjeve në modernizimin deri diku të ambienteve, zhvillimin e workshopeve, trajnimin që ndihmon me atë fazën e fundit përpara bërjes pjesës së shoqërisë sërish, pra me riintegrimin e tyre në shoqëri, kur të jetë koha e duhur për çdo të dënuar. Gjithashtu bëhet fjalë për një modernizim të sistemeve që përdoret edhe të ambienteve në përgjithësi. Ama duket se kërkojnë diçka në këmbim, apo jo? Riadhësimin e të burgosurve, disa prej tyre me dënime të rënda. Pse pikërisht tani? Çfarë ndodh në Britaninë e Madhe? U tha shumë mirë në fakt që Britania synon që të lehtësojë burgjet e tyre që janë të mbi populluara, por duhet shohim se nëse kjo situatë do jetë në Shqipëri me ardhjën e me riadhësimin e këtyre të dënuarve nga Britania e Madhe. Bëhet fjalë si fillim për diku të 200 të burgosur. Në fillim ka qenë një marrëveshje e vitit 2021, e cila tashmë me marrëveshjen e fundit ratifikon atë marrëveshje të para dy viteve. Pra vendimin fundit që u mor nga Këshilli I Ministrave thjesht e vendosën zbatim atë që është diskutuar vite më parë. Dhe bëhet fjalë që një pjesë e tyre apo sipas qeverisë bëhet fjalë që ata të burgosur që fillimisht në mënyrë vullnetare dhe vendosin që të kthehen në Shqipëri për ta kryer dënimin e mbetur, të jenë të parë që të vinë dhe më pas, me sa thuhet apo me sa kam lexuar, nuk do jetë thjesht në mënyrë vullnetare, pra qeveritë do marrin vendim midis tyre që një numër caktuar njerëzish sigurisht të vinë në Shqipëri. Mund të ketë çështje ku disa persona mund të jenë të rrezikuar në Shqipëri pas kryes dënimit etj etj dhe ato mbase do jenë çështje më të ndërlikuara, por një pjesë e mirë e tyre do të kthehen. Duhen të parë edhe një herë, nga rasti në rast. Po.